Një video publikuar këtë javë nga New York Times pretendon se tregon një grup emigrantësh që dërgohen në ishullin grek të Lesbos më 11 prill me një furgon të bardhë pa shenja. Në grupin prej 12 njerëzish kishte disa fëmijë të vegjël. Më pas, njerëz të maskuar I detyrojnë të hypin në një gomone që I qonë një anije të rrujës bregjetare greke e cila I lënë në det të hapur, larg vijës bregjetare. Emigrantët me sa duket janë detyruar të futen në një gomone shpëtimi dhe janë braktisur në mes të detit Egje. Ata thuhet se u kapen nga rruja bregjetare turke një orë më vonë. Pamjet të cilat nuk janë verifikuar në mënyrë të pavarur nga Zëri Amerikës janë filmuar nga Fajad Mullaj organizatës politike austriake Der Wandel, I cili për vite të tëra ka dokumentuar trajtimin e emigrantëve që zbarkojnë në brigjet greke. Ai thotë se ka qenë dëshmitari shumë kthimeve të tilla. On average, it's every second day that the Turkish... Mesatarisht një herë në dy ditë, rruja bregjetare turke gjen një gomone shpëtimi me emigrant diku në kufirin detar mes Turqisë dhe Greqisë në Egje. Kjo praktik ka filluar 3 vjet më parë. Ky është një operacion I madh I shtetit grek. Mendova se zgjidhja vetme për këtë ishte t'i filmoja këto krime dhe të publikoja videon, thot ai. Qeveria greke mohon kryerjen e këtyre veprimeve pavarësisht provave të shumta të rikthimit në det të hapur të emigrantëve. Në janar, Zëri Amerikës raportoi për vdekjen e emigrantit turk Barish Bujuksu. Ankara thot se ai vdiq pasi u tortura në ishullin grek të Kosit dhe u fut me forcë në një gomone që u dërgua në ujra turke. Athina mohon të ketë patur një uri dhe nuk mori përgjegjësin për këtë. We see the breaking of so multiple laws crimes. Ne shohim shkelje të ligjeve të shumta. Kemi parë krime në Greqi si rrëmbimi, heqja e lirisë së njerëzve, refuzimi për t'i ofruar njerëzve një procedurë të drejtë azili, dëbimi I tyre. Sigurisht kemi edhe shkelje të ligjit në nivel ndërkombëtar dhe evropian, thot Fajad Mulla. New York Times thot se I gjurmoi emigrantët në një objekt paraburgimi në qytetin turk të Izmirit dhe tha se ka arritur të verifikonte ngjarjet e përshkruara në video. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis reagoi duke thënë që ajo që shihet në video është një praktik krejtësisht e papranueshme, por këmbguli se politika e qeverisë së tij ndaj emigrantëve ishte e ashpër por e drejtë. Kryeministri Mitsotakis I ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që të ofrojë më shumë ndihmë për çështjen e emigracionit. Analistët thonë se ka pak shenja për ndonjë marrëveshje të re për këtë. Burden sharing is a question for many governments in the European Union. Shumë qeveri të vendeve të Bashkimit Evropian e kanë ngritur çështjen e ndarjes së barrës së emigracionit, por unë mendoj se ata në një farë mënyrë janë pajtuar me faktin se nuk do të gjejnë një zgjidhje të përbashkët, të paktën në aspektin afatshkurtër, dhe ajo që po ndodh për momentin është se çdo vend kujdeset për veten e tij. Thot Camino Mortera Martinez nga Qendra për Reformën Evropiane. Bashkimi Evropian I ka bërë thirrje Greqisë që të hapë një hetim të pavarur për atë që tregon videoja e publikuar. Kritikët thonë se Bashkimi Evropian është tashmë plotësisht I vetëdijshëm për atë që po ndodh në brigjet e tij jugore.